Kur i kthyem në studio, ashtu si që përmenda edhe më herët, tani është koha që të shkojmë të vizitojmë pak Anglinë. Realisht do të nuk do të kemi shumë mundësi që të shohim Londrën, sepse do të jemi në zyrën ku po qëndroni izoluar Toni Selimia, i cili është ekspert i inteligjencës emocionale, sjelljes dhe psikologjisë dhe është një person adekuat dhe person i dur, mund të them, që në këtë situatë të na këshilloj, të na motivoj por edhe të na frymëzoj se si të menaxhojmë kohën, cilat janë asetet më të rëndësishme të cilat duhet i kemi parasysh në këtë periudhë kur jemi të izoluar, si të mbajmë veten në atmosferë pozitive, shumë gjëra tjera të cilat mund të na jap vetëm Toni Selimi, për gjithë ju të cilët e njihni atë dhe veprimtarinë e tij, e dini se për çfarë po ju flas, prandaj ndiqeni me vëmendje sepse nuk do të gaboni. Ndjekim së bashku bisedën. Falenderoj shumë që ndave kohë të jesh pjesë e mediumit tonë dhe të ndash mesazhe të rëndësishme dhe sensibilizuese në këtë situatë pandemie që tashmë ka kapluar edhe vendin tonë dhe vendin tënd sigurisht që është Maqedonia e Veriut. Atë fillimisht më thuaj si është gjendja aktuale në Londër, si po përjetohet kjo pandemi dhe kjo situatë kaotike atje? Gjendja në Londër çdo ditë ndryshon, si çdo vend anë mbanë botës, gjendja këtu ndryshon, po tash jena në masa shumë të rrepme që u marrën nga shtetit, izolojnë çdo njeri në banesa dhe vetëm njerëzit që janë në punë të medicinës ose të lëvizjave të marrave kryesore të ushqimit kanë të drejt të dalin në rrugë. Për ndryshe, masat jonë për stepërmi të rrepta, për shkak se është një pandemi dhe një virus i inqepët, një virus që dhe më thamë është vdekjeprues dhe më nuk diskriminon kundra moshës, kundra nacionalitetit, kundra situatës ekonomike njëri që ka, i e i vafur, a i e i te për pasanik, s'ka lidhje. Dhe me thënë është një virus te për serios dhe njerëzit në Londër e marrin tash në bitevi, në tanë shtetin angles e marrin këtë sen te për serioze. Dhe kisha preferu të gjithë shqiptarët në botë, por të qërësh në vendet proja, të marrin këtë një mesaj dhe të ndigjojnë shtetin dhe të ndiqojnë të gjithë njerëzit që janë duke ndikmuar të rinë të izoluar në shtëpi. Ashtu. Po ju si po e kaloni kohën aktualisht? Jeni izoluar në ambientet shtëpisë apo vazhdoni të zhvilloni aktivitetet tuaja? Si po ja bëni këtë periudhë? Jo, që 3 javët, domethënë gjithë fluturimet e mia u ndalën. Dhe dhe me thënë shumisa e klientëve tash i kam në përmes Skype. Dhe me thënë kjo është, në basë me e është zyra jeme tash është bërë. Dhe me thënë është bërë zyrë virtuale, përshkak se kam edhe klienta privat, por kam edhe klienta që kam bizneset e mdaja. Dhe shumisa e klientëve me bizneset e mdaja kanë shumë svida edhe më të mdaja, përshkak se ka një numër shumë të mahtu punëturis, edhe kjo ka ndikim shumë psikologjik, ndikim shumë të rënd të punëtoria, përshkak se as kush nuk ka as një farë sigurie në këtë moment. Dhe si njeri, si që një njerëzore, kur nësë kena një farë pasigurie në vetë vete, nga në e punës, nga në e të ardhurave, ne bëjnë asë shtaz. Dhe ata marin masa që dhe me thënë të kjenë punëtoria e tyre, të kjenë me mua 4 orë gjdo ditë, të mund të balancojmë perceptionet e tyre dhe të mund të ndihmojmë me psikologjinë e tyre gjatë këtive rrethanave që janë shumë të këqija për shumë njerëz. Ashtu. Mendoj se je personi i duhur për të na dhënë përgjigjen e kësaj pyetje të cilën unë do e parashtroj. Atë Toni, si të tejkalojmë këtë sfidë kaq të madhe? Si të qëndrojmë optimist në këtë kohë trazirash, sepse edhe vetë tema që kemi zgjedhur sot është ajo që nuk mund të shihni mund t'ju vras. A mendon se gjithë ky panik, gjithë ky stres erdhi tek njerëzit nga frika e të panjohurës? Okej. Do të them një gjë, do të fillojmë me gjërat elementare. Gjëja elementare është kjo krizë që ka ndodhë tash, ka ndodhë edhe për para në histori. Dhe me thomë, ne kena shembul në histori të krizave të ndryshme gjashtë shekujve. Dhe ne si zakonisht se bashku i të kalëm këto krizë. Po, do të ketë shumë sakrifica, por, ne duhet të bajnë se të imunitetin ton të për të shëndoshëm. Nëse dëshironi të kaloni në këtë krizë, besoj se gjdo njëri dëshiron, është të për e rëndësishme mos të i hynë në eustress, që ka tuar në gjuhën angleze. Dhe me thonë, më kjenë te për stresume në vetë vetëm, përshkak se pjesë e trurit që regulon gjithë imunitetin tonë, amigdala, dhe me thonë, nësa jo shqetsohet,
gjithë trupi dhe imuniteti i trupit të njeriut zvoglohet. Do më thonë, ingrini shansat të keni ma tepër shans të infektoj, po gjithashtu trupi mos e mund të përbalone këtë. E para është të kuptosh në vetë vete se gjithmonë kena kriza. Për së dyti, do me thënë se e kina në do me thënjen se qka do me thënë të kjetë një krizë globale. Po gjithashtu është një ko që mund të duhet të ndalena prej kësaj jetë që dëritashe kena zhvilluar që ka qenë shumë intenzive. Dhe u bë një jetë virtuale dhe një jetë, do me thënë, jashtë zakonisht, anglisht e thënë fake. Si thonë gjë në Shqipe, falso. Më falni. Falso. Falso. Do me thënë, kjo gjithë neve tash në ndalën, të kuptojmë se qka është të rëndësishme në jetën tonë. Do me thënë, njerëzit mund të parashtrojmë pyqje se si në këtë sfit ka një bekim. Se nëse shopim në jetës si është si jetë, do me thënë nëse marim në magnetin, ka dy pole, polin pozitiv e polin negativ. Gjithashtu psikologjia e njerëzit i ka gjdo dy pole. Dhe hapi kryesor është njerëzit të balansojnë perceptimet e psikologjisë të tyre. Dhe me thonë, kur është një tjë në situatë ka që rënë, të pyesin dhe vetën se qka është bekimi në këtë situatë. Dhe shumica njerëzve nuk shofin bekim. Edhe kjo është problemi. Edhe ti kur nuk e shofë se kje një bekim, se kje një, një gjithë mirë që dhe nga jo, për shembu, nësi e në punë, të ashtë të shpia. Nuk dhe të shkysh në punë. Ose nëse kje, ke shkua shumë në punë, tash kemë atë për kohë me familjen, kemë atë për kohë me fëmijët. Është shumë e rëndësishme njeriu ta shiqonë anën tjetër të çdo situate. Ashtu, e përmendet edhe ju që gjithë këto lajme të cilat, apo tashmë është quajtur infodemia, ka bërë një ndikim shumë të madhë në jetën e secilit prej nesh, edhe pse pavarësisht asaj që realitetin në të cilin ne tashmë jetojmë ka ndryshuar. Dua të di, sa ndikone gjithë kjo në shëndetin mendor, si ne të ndihmojmë vetën në gjithë këto rrethana, si të evitojmë këto lajme të shumë të cilat po na bombardojnë në çdo moment. Pavarësisht asaj që edhe ne jemi në kërkim të informacioneve çdo ditë. Korrekt. Do me thënë edhe njerëzve me shumica e kompanive dhe direktorave dhe njerëzve shumë të rëndësishëm në botë që ja duke punuar momentalisht. Ne duhet të gjithmonë të mendojmë se kjo, si çdo kriz në histori, kjo është një kriz momentare. Do me thënë mund të kalonë 6 muaj, 9 muaj, një vjetë, mas te për një vjetë e gjysë. Për shkak se i kina gjithë teknologjinë dhe i kina gjithë ekspertët botëror të fokusum të krijojnë zgjedhja. Por nga ana tjetër, efekti i psikologjisë do të jetë i përjetshëm për shumë njerëz. Dhe prandaj, shumica e kompanive dhe shumica e njerëzve marrin masa dhe punojnë si me ekspertët si shumë, për shkak nuk e lojnë atë gjë të grumbullohet dhe të zmadhohet në vetvete. Do të thënë, këta masa mund njerëzit i morën momentalisht dhe kompaniat ose liderat ose vendet e shtetit, do të thënë organizatat e ndryshme, që mund t'ju ndihmojnë njerëzit nga ana e psikologjisë. Dhe me thënë, masën e parë njëri që mund t'a mare, të shkojnë, të ndalit, mere një fletore, ose kompjuterin, laptopin, edhe shkojnë, qka janë friga tu jam atë ndajnë në këtë moment. Dhe për shembu se qka, qëfar së një mështë të më dha, ti mund të arish njëtën tënde. Dhe me thënë, mund parafër shumë pyqe që janë pyqe pozitive, që e ndryshojmë psikologjinë e njëriut. Për shkak se psikologjia e njeriut rregullon gjithë imunitetin e trupit, por gjithashtu edhe të bën më tepër të lufton më tepër kundra virusit. Ashtu. Po në këtë periudhë ku shumica e njerëzve janë të izoluar, dua të di cilat na këshilloni, çfarë na këshilloni të bëjmë në këtë periudhë, cilat janë aktivitetet apo terapitë më të shëndetshme, të cilat mund t'i improvisojmë në kushtet shtëpisë. Së pari, shumica e njerëzve në trojet tona kanë shtëpia. Dhe me thënë, në shtëpi ka shumë aktivitete që çdo njëri mund t'i marë që e mban trupin të shëndosh. Dhe me thënë, shumica e njerëzve të rritash nuk punojnë. Por tash është momentin në të cilin ata mund t'a pastrojnë shpien, mund t'i apin një faqe të re. Mund shkojnë në kopsht, mund të luajnë në kopsht, mund të, gjithashtu mund të mbyllin diçka ose ta rregullojnë kopshtin më bukur, por gjithashtu mund të bëjnë shumë aktivitete fizike në kopsht.
Dhe me thënë, edhe pse mund që jeshtë të izolum, ka shumë aktivitete. Ka, tash ka shumë humore në për internet, të cilat njerëzit gjejnë mënyra të ndryshme humore, që gjatë kësaj krize ata të mbajnë psikologjin dhe gjithashtu shëndetin e trupit në optimum. Dhe me thënë, ka shumë sende që më të bëjnë. Dhe me thënë, nëse kënë një aktivitet, gjithmonë ke dashur të mësësh të këndosh, për shembull. Merë një kurs online në YouTube dhe këndo. Nëse dëshiron të bësh gitarës ose të mësësh diçka të re. Kjo është momenti që mund të zhvilloni trurin, ta mirni libra që i keni në shtëpi dhe t'i lexoni. Se shumica e njerëzve sot nuk lexojnë më libra. Libra është ushqimi i trurit. Dhe çdo autor që boton një libër, boton një dituri të shumë specifikante. Dhe nëse njerëzit e shfrytëzojnë këtë kohë, që ma te për të mësojnë gjatë ditën, të bëjnë një meditim, të ndalen, të parashojnë piqet jetësore vetë vetës, për vete, për nëse e në qift, për qiftin, nëse ke fmi, për fmi, dhe mund të kryosh një vizion shumë inspirus, për shkak se tash kena kohë në shtëpi t'i bëjmë këta sende. Ashtu. Po të një sigurisht je dhe i informuar për faktin se në vendin ton populata është në panik, me qenë se numri çdo ditë është në rritje, çdo ditë përshojmë shifrat të cilat po ndryshojnë dhe numri është rritur intenzivisht shumë shpejt. Dua të di si t'ju ndihmojmë do shta gjithë qytetarve të Maqedonisë, por jo vetëm, gjithë shqiptarve që po na ndjekin, si të evitojmë paniku në këto momente, si të evitojmë frikën e cila deshte s'deshte pa vedien gjallat tek secili prej nesh, duke dëgjuar aq shumë njerëz të cilët po prekin çdo ditë nga ky virus. Së pari është dëmë shumë e rëndësishme që njeriu të jetë informuar, por jo të jetë përstepër me informuar. Dhe më thanë të ketë një limit ditor se sa i përcjellin këto lajme. Për shembull, unë vetë dhe shumica e klientëve të mi, ne kena 30 minuta në ditë, maksimum, që e lojmë vetë vetën të marrim informata nga ana e koronavirusit. Pse? Për shkak se truri me këto biliona informata mund të ta, jo veç të ngrise frigën, të ngrise pa sigurin, të ngrise në akti, po gjithashtu të bëhet edhe dëmtues edhe ma tepër se virusi, koronavirusi. Dhe me thamë, psikologjia e jonë mund tjetë edhe ma shkatruse se koronavirusi. Dhe me thamë, është tepër e rëndësishme. Dhe më thënë, nëse i kemë nga 24 orë, 23 orë e gjysë, njëriu duhet të ndalet. Ndalet dhe të ushqyën e trunin me gjëra që mund të ndryshojnë. Dhe më thënë, ne nuk mund të ndryshojnë në gjarët që ka ndodhë. Mund të kena zemrën e hapur dhe mund të kena një kompasion për njerëzit që janë në situatet shumë të vështira në këto momente, se askush prej nesh nuk e din se kur mund neve të ndodhe. Por çka mundemi të bëjmë gjëra që janë në kontrol. Se ne nuk mund jena në kontrol gjërave që janë jashtë vetës, por jena në kontrol të perceptimeve tona dhe çfarë ne mund të marrim, çfarë hapim në atë moment, ne mund të marrim që të ndryshojmë pacient. Ashtu. E përmendet edhe ju në fillim të intervistës që tashmë shumë nga aktivitetet tuaja janë pezulluar, janë anulluar. Një nga këto udhëtime ishte edhe ardhja juaj në vendin tuaj në Maqedoni, edhe pjesëmarrja juaj në emisionin ton pastaj u anullua faktikisht, duke shpresuar që shumë shpejt ta realizojmë pasi gjithë kjo situatë të stabilizohet. Dua të di cilat nga këto aktivitete janë anulluar, si ju jeni duke përjetuar profesionalisht gjithë këtë pezullim të aktiviteteve, si po funksionon gjithçka online, po shkon mirë? Besoj se ne jena njerëz që adaptojnë shumë shpejti. Do me thënë edhe një mesaj të shumë të fort për popullin shqiptar, anë e bambotës, mos arroni se ne kena mund të adaptojnë shumë shpejti. Do me thënë neve kur në ndodhë diqka, ne si që një njerëzoje, ne adaptojnë. Do me thënë edhe natyrë në nështë më shku, ne adaptojnë natyrës. Për shembull, nëse ne shkojmë në një mal, ne duhet të adaptojnë malit dhe kushtet të malit. Për shkak se mali mund të jetë i rrezikshëm, po gjithashtu mund të jetë një gjë që na relakson. Dhe gjithashtu ne vetveten e adaptojmë. Gjithë biznesi jem është adaptuar tash. Do të thonë unë jam në izolim dy javë gjys. S'kam dalë për kësaj dhomë. Veç ka një herë në javë dalim në supermarket, ku i marr gjëra ushqimore për një javë, edhe e mbaj një herë në javë. Do të thonë ne gjithë ne kemi një detyrë që ta ndërprerim këtë. Dhe kjo është nuk është veç lufta e shtetit, nuk është, njerëzit duhet ta kuptojnë se nuk duhet të japin shtetit ose njerëzve që punojnë shtet më tepër shtypje. Pse? Se kjo është luftë e përbashkët. Dhe ne duhet gjithashtu të jena luftar në jetën tonë,
në jetën familjare, në jetën sociale, por gjithashtu dhe jetën shoqërore dhe të shtetit. U rikthyem, por kësaj radhe vetëm për t'ju përshëndetur, me qenë se arritëm në minutat e fundit të para-para për këtë edicion të emisionit Pastel. Ju falenderoj gjithë juve të cilët na keni ndjekur me vëmendje. Këshilla ime për në fund do të ishte që ta shfrytëzoni në maksimum këtë kohë, të kaloni kohë kualitative me më të dashurit të tuaj, sepse më besoni se kur t'i rikthemi realitetit do ta kërkoni këtë periudhë që të kaloni kohë të bukur në ambientet e shtëpisë dhe duroni dashuri, por për momentin nga distanca. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Ne ritakohemi sërish nesër me informacionet e fundit. Ju vazhdoni të respektoni rregullat, ndërsa ne kemi obligim që t'ju informojmë në çdo kohë. Nga unë Flora dhe ekipi e emisionit Pastel, mirëmbëçi. Tung tung.